Një shkrimtar e poet shqiptar, por dhe artist mund t'i themi dashurmish, e që jeton në Zvicër, por që është shqiptar, e thash, e ka një pasion që është më të vërtet shumë i veçantë. Nëse e keni ndjekur dje këtë magazin të pasdites dhe paraqitjen e drejtë për drejtë që patëm nga Muzeu i Kosovës, keni pasur mundësi të ndiqni një prezantim të shkurtër të interesimit që ka Ilir Gjeladini për të koleksionuar vepra nga historia kombëtare shqiptare. Kam lidhur libra, grafika, fotografi, pulla postare dhe shumë çka tjetër, të gjitha kanë një të përbashkët, kanë lidhje me të kaluarën e popullit tonë. Janë vepra që datojnë qoftë nga mesjeta e deri në ditët e sotme. Por për të folur për gjitha këto është vetë protagonisti, koleksionisti që ka ardhur këtu në studio. Zotë Gjeladini, faleminderit shumë që këtë pasdite po e kaloni me ne edhe shikuesit tanë. Ju faleminderit edhe për ftesën. Është naci për ne. Unë e kuptoj, zotë Gjeladini, që çdo shqiptar që e ndje vetën sado pak të ketë identitetin për cilin po flasim, që do atë dhe unë, do donte të posedonte, të kishte diçka nga kaluara, por të bëhesh koleksionist, shkon për te limiteve. Të bëhesh koleksionist është sikur të luash poker dhe çdo herë ke nevoj të kesh edhe diçka tjetër, zbulon diçka tjetër. Dhe nga fillimi i zbulimit të një libri të vjetër, ku shkruam për Ilirin dhe Ilirin, fillova duke kërku gjëra tjera. Edhe çdo herë pas çdo kërkimi gjen diçka tjetër, edhe pastaj krijohet si një lloj droge, edhe pastaj ajo që është e mira është e zbuloj historinë tonë përmes gjanave të kapshme, të prekshme, që i kanë taku historisë tonë. E ajo që me më lefos është se të huajt i kanë gjana tonë, e ne nuk i kemi. Edhe kjo më ka bëja, ajo më ka shtyt që të filloj koleksionin dhe të kemë sot një koleksion të mjaftushëm. Pra, nuk qenë ka vetëm se filloj dashuria për të koleksionuar, por edhe kjo dëshira për të prezentuar atë që ka në takon neve. E para ishte që të huaj të mos të kenë atë që në atakon neve, po të kemi në shqiptarët atë që në atakon. Edhe filova me fuqit e mija. Edhe sot kam një koleksion të mjaftushëm për një ekspozit, ose për një muze për të cilën tani kam nismen, ose idejnë që të a dedikoj shqiptarëve që janë në Zvicër, që të kenë mundësin ta kenë shtëpinë e tyre të vinë dhe të shohin gjanat e historisë, të prekin gjanat që nëta kanë taku, që kanë shkrujt për neve, edhe sigurisht zvicranët që të vinë dhe të shohin historinë tonë të bujshme, se vizionit të vinë është që jemi vetë punëtor, jemi punëtor krahu ose diqka kështu, jo më shumë. Kjo më bënë, kur va të regoj zvicranëve historinë tonë, për shumë më bënë të mburëm. Edhe kjo është ajo që ka pretendojnë të ardhmen që të gjithë shqiptarë që jemi në Zvicër të kemi një lojë mburjet me diçka që na prezenton neve. Është të mrekullueshme. Dhe ne dje kemi ftuar qytetarët ndjekësit e këti emisioni që të shkojnë muze për të parë ekspozitën. Më lejoni që të sjellim edhe një kronik të shkurtër me më shumë pamje se që patë mundësi të prezentojmë ndjekë. Kështu që shikuesi do të mund të ndjekin tani pikërisht rrëfimin që sjell gazetarja Baz Krasniqi për këtë ekspozitë e cila është hapur në Muzeun në Kosovës nga një bashkëpunim ndërmjet Muzeut të Kosovës dhe nismës Muzeum Ilirikum nga Zvicra, për cilën pikërisht flasim pas pak. Një ekspozit pikërisht për atë që folëm, për këto artefakte prezentuara nga ky koleksion për cilën po flasim sot, disa prej artefakteve të cilës i kemi edhe këtu në studio. Në lapidariumin e Muzeut të Kosovës u hap një ekspozite veçantë me materiale të pa ekspozuara deri më tani për publikun kosovar, të sjella nga Ilir Gjeladini, koleksionist nga Zvicra. Një kronologji e jetës dhe veprës Gjergj Kastriotit Skënderbeut, gravurat të veçanta,
libra të siguruara nga vende të ndryshme të botës, pulla e banknotat të ndryshme nga mesjeta e deri në vitet e 30-ta u prezantua në këtë ekspozit, ku si pas koleksionistit Ilir Gjeladini, të gjitha kanë të bëjnë me kryetrimin shqiptar Gjergj Kastriotin Skënderbeun. Për shembull, këtu është një gravur që daton nga 1590, ajo vjen nga Kanada. Një libër tjetër vjen nga Parisi, që ka qenë prone një princi austriak. Një tjetër është nga Italia, që vjen direkt nga Milano. Pasaj është një libër Shqiphia Skënderbeut, e shkruar nga Banush Pataraku, i cili daton vitin 1907. Është dhurat e një miku tim Frano Lufi, që është bas bariton në italisht, prone ka qenë prone e bibliotekës së shtëpisë së tij. Dhe ai më ka bërë dhurat mua, pasi jam i pasionuar pas historisë edhe në përgjithësi, po edhe veçanti për Skënderbeun. Edhe është me shkrim diçka më ndryshe se shkrimi që njohim sot, se është shkruajtur para themelimit të alfabetit sot. Gjeladini tha se e gjithë puna e tij është bërë me pasion të plot dhe se artefaktet e prezantuara në këtë ekspozit do të kthehen në Zvicër. Që 20 vite mire me gjetjen e artefakteve nga historia jo, që nga Iliria, Bizanti e kështu me radhë, edhe jam dalë në vitet e 30-ta, edhe sot kam një koleksion të mjaftueshëm, për shembull, që kemi fillu nismën për hapjen e një muzeu shqiptar në Zvicër, që do të quhet Muzeu Ilirikum. Edhe kjo është edhe një ndërthurje ose një iniciativë që kemi sjell disa gjëra këtu që të kemi edhe mbështetjen e gjithanshme edhe nga Muzeu i Kosovës. Drejtori i Muzeut të Kosovës, Skënder Boshtrakaj, tha se kjo është ekspozite përbashkët me koleksionistin Gjeladini, i cili ka shumë materiale dhe investon shumë për të mbledhur fakte dhe dokumente për historinë e shqiptarëve dhe ilirëve. Unë e kam pasur shumë rëndësi që së pari ta prezentojmë një koleksionuar tonin, ta prezentojmë një ide për Muzeun Ilirikum dhe e gjithë kja të ndodhë në shenjë të përkujtimit të herojt tonë kombëtar në 550 vjetorin e vdekjes me disa libra, me disa pulla postare, ku është përdor imazhi i Skënderbeut dhe me disa informata shtes si një kalendar i ngjarjeve transhishme nga lindja e heroit, tutje, ku ka dhënë një kontribut edhe profesori Jaja Trançolli, me një hartë të lehtë ku janë të prezentuar monumentet ose skulpturat që prezentojnë heroin ton kombëtar, dhe me disa grafika që unë i du fort, njëna prej tëne është një zoj Eron, të gjujt Lula në përkujtim të Skënderbeut, dhe një grafik tjetër që është bukuria e asaj që mundëm me e quajt natyra e shqiptarit, që para herojt kombëtar shihen disa shqiptar të feve të ndryshme të cilët e nderojnë dhe e përcjellin në atë botë se cili në mënyrë të vetën, në lutjet e veta. Ndryshe, aktivitetet e organizuara të vitit mbar kombëtar të Skënderbeut nën patronatin e kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj kanë nisur më 15 janar.
e mrekullueshme, ajo çfarë do të mund ta shihni edhe më tej dashur miq, nëse vizitoni Muzeun e Kosovës. Por unë thash që nuk është vetëm Muzeu i Kosovës, është edhe nisma Muzeum Illyricum, ajo që e ka realizuar këtë ekspozit në fund fundit, ju e keni nisur këtë nismë dhe zoti Gjeladini do doja na shpjegonit pikërisht për nismën, pse në Zvicër artefaktet shqiptare të mbledhura nga gjithë bota për të prezantohen atje. Ose për te vetëm këtyre, çfarë nën kupton Muzeum Illyricum? Muzeum Illyricum, ideja mas pari ka qenë të jetë një muzej. Një muzej shqiptar në Zvicër. Pse një muzej shqiptar në Zvicër? E para pse jetoj aty. Edhe dyta, ma merr mendja se është e nevojshme. Nga që jemi një numër i madh shqiptarësh në Zvicër. Edhe është një fjali që kom përmend shumë, po puer përmend prap, është duke u përgujdes për rënjët, degët të jenë të shëndosha. E degët do t'jenë gjeneratat e arshme, dhe më thonë fëmijë tanë, që do të rritë në Zvicër, ta kenë një loj baze identitare ku mund të vinë dhe të shohin të kalumen e babalarve, gjyshve, stërgjyshve në një vend në Zvicër, ku do të kenë ma afer. Mirë po, Muzeu Illyricum, më lejonë të themë se është një gjetje ose pagzim nga Zoti Boshtrakaj, që është drejtori muzeut, nga cili kam marrë dhe kam kërku mbështetjen edhe të Muzeut të Kosovës, të cilin e kam 100% nga ai. Dhe kështu që ideja ime është që të jetë edhe në Lozanë, në pjesën frankofone, pasi që shumica e artefakteve që kam janë të shkruajtur në frëngjisht, edhe pra i dedikohet shqiptarve që janë më afër frëngjishtës. Edhe sikur po e shpjegon, që trungu dhe degët e janë shëndosha, lidhja atyre me rënjën, kjo duhet jetë gjetja Zotit Boshtrakaj, Muzeum Illyricum, atu e është rënja, kështu që... Sigurisht. E bukur në më të vërtet. Rëfimi, vetë kronika dha detaje për ekspozitën, e cila është duke u shfaqur, në fakt, pikërisht për të dhënë ndoshta detaje më tepër, por mënyrën se si janë mbledhur këto duhet të jetë ndoshta procedur mjaft e gjatë. Por s'pari, po më duke që dikush po provon t'ju thras në telefon. Duan t'na shohin nëse jemi drejt për drejt, ju lutemi mos telefononi, drejt për drejt jemi. Si ishte procedura mbledhjes së këtyre artefakteve, sa kohë u mori, për t'i lutur njerëzit që t'ju shesin, apo si ishte gjithçka për t'i mbledhë? Si është puna një koleksionisti? Aty kam... Kam rastësisht, si shkom të reguha ma herët, studioja në Universitetin e Nushatelit, seminarën e frëngjishtës moderne. Profesori historisë antike të regon për greket dhe greqinë antike, për Romën dhe Romakët, po nuk fletë kur rastë për Ilirët e Ilirin. E më nisha e gjithdoher që bëja pytje e profesore për Ilirët e Ilirin, mi po gjithdoher kam hasë në heshtje. Edhe rastësisht shkoj në një librari të librave të vjetër edhe aty e gjej një atlas që dato 1873 edhe shfletoj edhe gjej një hartë ku shkruan Iliria edhe marnitem e blej me fuqit e mija edhe shkoj drejt të profesori jetërvi profesor, ja, ku shkruan për Ilirin edhe aty u hap pasaj biseda edhe shoj që Zvicranët si janë vetëm për mes fakteve besoj e kështu që pasaj ajo ishte nisma. E kjo ka të bëjë para 20 viteve. Do më thonë, ka që 20 vite që mire me hullumtime, me gjetje. E tani e kom pak më letë se bëj pjesë një grupin e një koleksionusive, si të them ashtu, edhe nga gjithë bota, po e din që kur të kanë të bëjmë për shqiptarët, më lajmërojnë mu se jam interesuam për gjërat që të kanë të bëjmë me historinë tonë. Kështu që tani është pak më letë. Ka në mbledhur, vetëm nga bota frankofone, po... Sa di unë edhe në Shtetet Bashkuarat Amerikës keni shkuar? Sigurisht nga Kanada janë, nga Shtetet Bashkuarat Amerikës, e sidomos nga Evropa, nga Anglia, Franca dhe Italia, ku ka më shumë gjëra që njerëzit i kanë. Nuk e kuptoj si kanë shku dheri tek ata, mirë po, ja që ata i kanë e ne nuk i kemi. Zëti Gjeladini, ndoshta në filimet
para 20 sa vjetësh kur fillua të mbledhni gjërat e para për këtë koleksion, njerëzit nuk ju kanë besuar. Të afërmit. Ne si shoqëri, si kulturë, ndonjëherë dim të tërheqim njerëzit prapat, mos i lëmë fort të zhvillohen. E keni pas edhe ju këtë ndjenjë? Jo, se askush nuk ka qenë ndjeni, kjo ka qenë ajo pasioni im, shëtësia ime, ka qenë ajo kopshti im, me të cilën shumicën e kohës e kam kalu aty, sigurisht e kam pas edhe mbështetjen nga familja ime e ngushtë, kështu që probleme nuk kam pas as pak, dhe më thonë kam pas vetë mbështetje. E mrekullueshme, uroj që të vazhdoj kjo mbështetje. E veçanta se do të flasë pak për ruajtjen, por duke folur për mënyrën se si ruan, të në shpjegosh për të edhe të në shpalosësh diçka, me qënë se ke marrë disa grafika të tjera të ngjashme, por qëfar mua më bënë përshtypje dashurmish ka një dorës, një dorez, që të mos i prek me dorë këto artefakte. Po. Ka që kujdesshëm duhet jesh? Janë të vjetra, dhe më thëmë pullat që shihen këto janë minë 100 vite. Njështu grafika që do t'i prezentoj pastaj janë më shumë se 150 vite, kështu që janë të ndjeshme. Nëse nuk kujdesemi tani, ndoshta gjenerata tjera nuk do t'i kemë. E kështu që do t'jemi shumë të kujdeshëm në manipulim, aty në vendin ku i strehoj gjatë gjithë kohës, po edhe në prezentime ku i bëj miqve kur t'vinë t'e kun, ose në tarnën që se bëjnë muzeon du t'jenë në kondicionet që duhen t'jenë. Kërkohën, pa tjetër. Kujdes në taj dritës, lakështis, gjithë kamë. Koha i dëmton, po ne duhet të kryojmë kushtet që ato të ruhen sa me gjatë, tjetë e mundshme. Cila është vlera atyre? E di që nuk e dëshirë të flasër për vlerë monetarët të tyre, asë nuk është në regullë që t'insistojmë, por si e shetë vlerë në tyre? Për te i vetëm që i mbledhë dhe ju prezenton njerëzës që duan të dinë për t'kaluar në tonë? Vlera e më e madhe është për mu krenaria që njerëzit e ndinë kër i shohin gjerat. Shkëlqimi i syve tyre kër i shohin gjerat që s'kanë menduar që egzistojnë. Edhe zbulimi historison për mes fakteve shqiet direkt në ftyrën e tyre. E kjo është vlera më madhe për mua. Nëse kanë mundësi kolegët, kameraman, që ta fokusojnë pikërisht këtë, nuk është para asë një herë më për para, më tregove pakës më herët që pikërisht kjo pull postare nuk ka dalë asë një herë në qërkullin. Nuk ka dalë në qërkullin. Është qiptare, por ka vetëm një kokë Shqiponia. Kjo është një porosi që është bërë nga Luis Gurakuqe në Itali, se atëherë monedat edhe banknotat, po edhe pullat pasare janë shtyp në Itali, edhe bënë porosin në Itali. Dizajner italian e dizajnon pullën, edhe këtë vinë pullat në Shqipëri, e shojnë që është bërë gabim. Edhe pastaj nga qeveria asaj kohës, është ndërmarë që të mos hynë përdorim kjo pull. Dhe kjo kam betë ashtua dhe kam dëshirë të arruaj, edhe pëse së është përdorë, po është një porosiel nga Luis Gurakuqi që është bërë dhe kjo ka vlerë në vetë. Pse pikërisht për këtë pyet ajo për lekët apo të tjera, apo këto pulla postare shqiptare, por me vullo të amane, pse pikërisht për këtë? Në 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë qarkullonin flamuj me defekte serioze. Shqiponjat nuk duke shi në regullë, kështu që në atë ko, kur ndoshta parat kanë qenë më vështirë për të gjetur për shtetin shqiptar, kanë vendosur që një investim të ahetin krejt por se ka gabim. Ka qenë një vendim i sakt për mua. Kanë qenë patriot. Po. Shumë patriot, Viles. Por, Zotit Gjeladini, ju keni edhe disa artefaktet të tjera, nëse mund të na i shpjegonin, ndoshta disa prej tyre, se ka është të shkurtur, por gjithmon me kujdesin e duhur, si kur e thamë për para. Janë të vjetra këto? Të gjitha janë të vjetra. Po fillen nga kështu. Ja. Po fillojmë nga një grafik. Ja kështu. Kush jetë portreti i Ali Pashë Tepelenës,
Po, ajo që më ka pëlqy më shumë është se ka edhe në shkrimin e ti pak më poshtë. Dhe kjo daton 1832, ku është bërë nga autor të huaj. Në qofse arini me pa etiketën pak më poshtë, që në edhe autorët të huaj. Janë të gjitha këto që ke në këtë portofol të autorëve të huaj? Të gjitha janë nga autorët e huaj, po. Revista franceze, revista në angleze, ose nga punimit angleze. Kjo është një tjetër. Kjo është shumë e veçantë, nga mbishkrimi që ka. Po, këtu shkruan Janina dhe Capital of Albania, do më thonë që thotë, do të thotë që Janina ka qenë në një kohë kryqytet i Shqipërisë. Dhe është një grafik e bëme për mrekulli. Në vitin 1840, autori francez? Po. Të mrekullush me të gjitha, të kuptoj fort mirë pëse duhet kesh ka të shumë kujdes, shë që, po, të mrekullush me ka dhe disat të tjera, ndoshta zdo t'i shojmë të gjitha për hirë të kohës, por ato qëfar do t'i kesh më të veçanta, një dy prej tyre, shumë e vështirë për të vendosur se cila është më veçantë se tjetra, por më besoni që janë me të vërtet veçanta nga ato që pash më herët. Ndoshta ja vlen të shihet edhe kjo, para përgatitjet e baterive ose mbrojtjes shqiptare kundër sunduesve. Tipike se si janë mbrojtur shqiptarët në përmale. Po, domethënë teknika të veçanta. E kjo. Kjo sigurisht vjen edhe nga koha e Gjergj Kastrioti. Dhe kjo është botim nga viti 1880 nga London News, domethënë nga Anglia. Ka edhe diçka tjetër, për çfarë nuk e di, për cilën bisedua më herët që thash se në fakt ishte gjëma e burrave. Po, ajo është nga një revistë franceze. Ja do e sjell tani. Është shihet fillon me portretin e mbretëreshës Gerardin. Domthon, edhe në kopertin është më beson fakti se në kohët e vjetra Shqipëria ka pasur një rol të veçantë në botën në Evropë. Tani do të kem shumë kujdes. Ja, këtu e shohim mënyrën se si në mirë dit, po, kryhet rriti vdekjes. Edhe përshkohet shumë mirë në përëngjishte gjama e burave. Për të cilën në ndërë në këtë qasë në vje keqë, mund të më kritikoni, por nuk isha dëgjuar. Kujtoj se jam nga njerëzit që janë bukur të interesuar për ditur nga kaluara jo. Sigurisht. Edhe kjo është edhe ideja e hapjes e muzeum i Ilirikum, se gjerë tani këto kanë betur të mbyllura në shtëpin time, edhe tani mendoj që është pjekur koha që këto gjera të zbukurojnë, ose të jenë edukative për gjithë ne. Ta hapni muzeum Ilirikum, të liberalizohen viza dhe të vim që ne të shohim atje, të gjitha do të ishte qërshia me tort mbi të, për deri atëherë ka mjaft ko, s'pari duhet ta bësh muzeun, kjo gjë kërkon mund, kohë, mjetë financiare. Sigurisht. Edhe mbështetje shtetërore. Sigurisht. Tash nuk është një ide që do të themi të bëjmë një muze, pasaj të blejmë gjëra. Është e kundër ta. Gjëra ti kemi, të bëjmë muzeun. Dheri tani shpenzimet e mija jënë kryrë në blerën e artefakteve. Tani kom nevojnë edhe nga bashkadetarët, po edhe nga institucionet, po më falë. Kosovës e Shqipëris? Po, në përgjësi, po edhe ndoshta dhe të Zvicrës, pse jo, pse do të nanihnin ma mirë, do të hape një dialog mes neve, edhe nga gjdo kush që ka mundësi të nëndimoj që tjetë një shpje jona, nuk do tjetë muzeum i Ilirikum që i tako një personi Ilir Gjeladini, jo, të jetë i shqiptarve, kjo është edhe ideja. A në nënkupton kjo se duhet t'i falësh?
Ta falësh këtë koleksion cilin e ke krijuar me mundin tënde të familjes tënde? Kjo duhet t'i takoj muzeut. Nga momenti ku hapet muzeu, kjo i takon muzeut. Nuk është më prone imja, do t'jetë prone e muzeut. Sepse mbes me idejen ose me shpresën që ndoshta nipi im ose stërnipi im të shkoj edhe të vizitoj muzeun pas 100 vitesh, ku ta di unë, prap. Është mirë të mendosh kështu, më të vërtetë shumë, është bujare, gjeneroze që të dish çfarë po bën për të ardhmen. Faleminderit. Por kush ishim ne në të kaluarën, po tregohet përpes këtyre, kemi lexuar nga historia, po dalin gjërat në shesh të rejat. Një grafik e mrekullueshme, ju lutem regjia nëse keni mundësi ta gjeni, shqiptarët që falen besimeve të ndryshme para Skënderbeut, para varrit të Skënderbeut, kam pas mundësi ta shoh më herët, ndoshta shumë shikues, por jo, është origjinale ajo që e ke? Po, është origjinale, që daton nga 1905, është botuar në Londër, në London News, edhe tregon të gjithë regionet, nga të gjitha regionet e shqiptarëve dhe nga të gjitha religionet i falen heroit. Është më të vërtet një grafik rënqethëse, se herë që është më rënqethë trupin, për nga bukurin që e ka, për nga forcen që e tregon, edhe kjo sigurisht është bërë nga Woodwill, nga një autor i huaj, edhe më bëtë qefi që edhe një huaj ka parë fuqin ton që e kemi ndaj heroit, ose jashta religionev ta kemi atë shqiptarin për para. Është më të vërtet e mrekullueshme, qihen muslimanët sunit, muslimanët bektashqi, katolikët, ortodoksët dhe shqiptarët të thatë nga regionet ndryshme të Shqipërisë që shkojnë të varri herojt. Bash. Është mesazh unifikues i jashtëzakonshëm dhe kjo ndoshta më së miri do ta përfundonte këtë bisedë sepse jemi në vitin e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Unë më të vërtet do të falenderoja shumë që sot erdhe. Jam shumë i sigur që do të flisnim për orë të tëra për gjithë shka që do të mund të na prezentoje, jo gjithë shka që ke sjellur sot folëm për to, por një herë tjetër. Jam shumë i sigur. Faleminderit shumë për kohën. Ishte knasi, faleminderit nga ju.